Masani thu që kjo ta do të mirën. Jo. Arkitekti. Ti je manipuluesi këtu. Okej. Ti je manipuluesi se sa ja don Benita të mirën, a ti dikush sa ne thot ke prej. manipulos? Po që ka bo gropën, ja E ka jo, bo me disa. ka- A dikush thot manipulos? Ai sa u manipulos. Ti Ai se e ke ai. influencu Dhe që këta. që Fjala manipulos dal për një manipuluesit. Okej, pra ti të ke manipuluesi Po kjo më i madh se nuk na dalësh të heqë fjalë prej Ti goje. e O, pe zemër, thosh, unë jo. nëse Une Ti e pe kam thosh. potencialin me Çfarë vrej potenciali ki ti e ki pa? kur një Çfarë njeri- potenciali ki që kur një 3 muaj njeri një lojë të tenton luajtur? me Po manipulu, çfarë potenciali ki çfarë ti potenciali, që po 3 çfarë muaj në s'kom nafër potencial njeri? une, Çfarë Qa, s'kom po. potencial une, Po. sa që ti Po. je quaj ki kupju lojën tem, me nxit banorët në mërzveti, edhe do Ai në tha, prajm, edhe do ai në tha, prajm. ai tha Ota që 3 javë të kam solu do me lujt. Jo, edhe do në prajm, ta na Lëndrini të e bo lojën që ka bën fillim edhe tash nuk do. Qëre që shbohet tamam loja, se realisht ti lojën tem I shvërshti. e kupju. I shvërshti 10.500 herë. Janë dhe kamera? Okej. Ani, atëre ta pranoj. Se t'jep shpresa e ta kthen shtëpi. Për kapacitetin okej. tonë ish hat kajnë vacë. Unë I ka bab kanë bab. tua mu sa ka Vacë. Pse? Pse? Unë në fjalët e tua nuk bazohna shumë. Se ti fol Po? për çka, për një gjë që mu s'ka çka më intereson, për një gjë që mundet me kon, Jo, për një mundet gjë që shumë me edhe kon. nëse është shumë normale se është vajzë e bukur edhe është për më këqyr, e këqyri edhe unë e le më kë. E Po këqyri qysh edhe unë e s'den le më marrë me kë. folën e me të Okej? Benitës, Arkitekti. Edhe, a din Po, çka, e kjo e që vetmja qysh e gjë, lejon? e vetmja gjë që më pengon Çfarë është e që lejon? ti më gjykon për Çfarë sene fol- që edhe çfarë Ja, ja, ja. Benitën. Jam Ti të e të fol- përdor E kjo ndjenjat thashë, e Jonës se ndjenjat e Edhe ju Benitës. mundohet. Ka ardhur dhe pyetja Unë jam të fol publikut. ndjenjat e Çohet Benitës. Benita le të thot një herë se Lëndrimi e ka shfrytzu ose e ka manipulu. Në thotë Jo, le çohet Benita me thot që unë i kam dhënë shpresa, që unë jam i dashuru me to, që unë i kam baloj me to. Hajde Hajde çfarë çfarë këto? ka i bëni edhe jo. Këta janë tipo presione. Jeni ka i bëni edhe Se jo. na të fol pa lidhje. Jo, Presionin ka bë mua, jo. E ka thonë nëse se m'beson unë e dal. Ajo ka bë presion. Edhe mos bjen tash me kajt, se këtu janë Po, Eliona. pasoja që ndodhin prej fjalëve që ju vetë i folni. Qashtu. Eliona, Edhe unë jam shumë pak unë jam ka që po e 100%. tu. Po në momentin që e vrej, unë du mu një mirë me vetën, Po, a një normal, aton, normal. i kallzu e prej kësaj varet a do me marrë vesh ajo, se që e ka manipulu, se që e ka shfrytzu në favor të lojës Po, vet, po, që e ka ngrit okej. vetën, të e shfrytzu këta e ka bu. Okej. Nuk S'di jeni sa ka ja herë. thuni për herë Edhe të. e don E ke ti, baure, ai, Ludo. për plaka, Po. Se ke arrit në këtë Po, nivel. manipuloz. Ludo, Po, pse? Ludo, a je tu bë debat me ndjenjat e Benitës? Po. Kur gjatë s'ke, je tu përdor ndjenjat e Benitës me bë debat me Jo, mua. jo, bro. rranat e juja, rranat e juja. O, ti e të Jo, jo, përdor rranat e juja. ndjenjat e Benitës me Rranat bë e luftë juve mua. dëve. Ti e Rranat e kish ti juve çikën dëve. me prish Rranat raportin e me juve mu. dëve. Ashtë fakt. Rranat e juve E dëve. kish ti çikën më vet, i ke përdor ndjenjat e saj, pëlqimin e saj e ke Unë i kam përdor. thonë Benitës unë i kam thonë Benitës me shprej pëlqim ty. No. Ti do me bëj ba me një çika të dhënë fajt që kanë pëlqim. Allah, ti e mashtruesi, ti duhet me dal jashtë. Po vjen keq. A e ka mashtru Benitën? Ti duhet me dal jashtë. Me luajt që ke lujt, nuk e meriton me shku në finale. Pasha Zot. Deri dje. E, Lëndrim, Ndësh një sekond. Shta, ti e meriton me dal jashtë pasha Zotin. Para meriton, dy ditëve, po, po. para se me ardhë nominimi. Tash kam qafti me kalu. Nalu. Ka qef me kalu. Erdhi këtu, Po, tash kam qef me kalu. ma zgati dorën, ma dha besën e Zotit, Po. shqiptar, Po, çka ka e thonë? di. Se ki qef me kalu. E di. Ka qef me kalu. Unë me thash. ty s'flas mo, Unë i ti e thash, rrajt s'ke bë be, Besën e Zotit kam qef tash me kalu. Vjen shumë keq. Je rrajt s'ban be në Zotin Po, thash, rrajt. mare. Vetja, Ane. se pa më parasysh çfarë debateve kanë, unë e fjalë që i kom thonë në aspekt lojës për Ju ty ju qëndroj. qëndroj. Po. Ti i ndrën fjalë ka 300 Edhe herë bani ditë. be, besën e Po, për me Zotit kalu, po ma zgat për me kalu, dorën. për Edhe me për kalu. finale ke Pa, thonë u Hasani. ja, finale, ja. Ke thonë Finale edhe kam finale qef kam qef Ja, të shku finale ti. se e përkuna. Ti më ke thonë A, ti unë po. du me shku i Jo, parë. Ja, se ja, ka ja, ja, qef me finale të kam qef Ti e rrejt. Ja, ja, Këshyre po, po, çiken, Zotin. që është fajit. Pse? Jo. Që është fajit. Unë? Po, që ka fajit. Faj Unë jam? kësaj si kam bërë Benit, sen faj se me jam? faj kështu. Ka fajit, besom. Le me fol tjerë në emër tonë. Zerin keq. No, a di çka kam do, që ju jeni ka mundohi. Çka? Do me thonë na jena në Ranën e pikë tina. lojës, jo e veç lem të flas deri në fund. A din çka kam duket? Që ju loja që e keni bu që to, pasojat jeni ka mundohi m'ja gju njëni Kush tjetrit. lojat? Kush janë ata? Jo dy. Ah, Jo, ti kë? e ki fajn, jo Ah, kë, kë. kjo fajn për gjendjen e Ah, saj. kë. Po ju jeni ka shty me njëni Jo, tjetrin gjendjen e kush e saj. ka Unë për pru çka që kam fajin? gjendje që da. Gjendjen Unë për çka? Po, dy të keni, Kush është dy ty? të keni bu një lojë Kush e është cila ty? ka pasoj. Çfarë loje kam unë? Ti po mundohesh m'ja shpërlak ti, ti po mundohesh do me thonë komplet m'ja lon fajin këti, që kë ka manipulu këto, tu e di shumë mirë që qëto muhabete i keni fol para 2 javë, i ka thonë edhe nana asaj, kjo do me thonë e din shumë mirë që ti e ka manipulon, Okej. po kësaj jo ka i konvenon. Ti e ka mundosh m'ja lon këtij fajin për çka, për një pëlqim, ti e ka mundosh Po, m'ja shpërla po, këtij truni. edhe që shpresa kë se ka t'jep ty. Ndjenja E për pse ta t'jep edhe shpresa shpresa për ty? mu, ti për mu mos fal Unë ku ja herë. shpërlava Se unë jam trunin shumë e Ludës aftë unë, me më fol qaj ti për fol. veten Ku ta teme. shpresa? Qaj ti fol pa Unë jam lidhje. shumë e aftë, po ju Qaj jeni ti fol pa lidhje. Ju jeni të Qaj ti fol pa ju lidhje. jeni të ja Vepra. gju Qaj fajin ti njëri fol pa tjetrit, lidhje. jeni Unë të flas fol me pa vepra. lidhje, jeni ka bëni më një Ai ti keq tash këto. ti mu Elionës, asajna. Jo s'jam ka i nimoj. As edhe Baba një e ditë, Elionës se që kësaj që tha e bën fake Se je. përkundrazi Për që kjo the, është ajo që mu ka gjumu. Je tu rajt. Kjo është ajo, për Je çka tu jam të rajt. rajt? Për çka jam të Po je tu rajt. Ku është Ku ja rrena? gjujta unë fajin? Ku Për çka? është rrena? Pse po thu që Ti jena të ja gjujt thu- fajin njëri tjetrit? Ti po ti ju drejtove edhe the që në çfarë gjendje e Po ki normal pru. se ky sot gjithë Një ditën qysh, po ti a je prek kur ta ka thonë ty Lëndrimi që në çfarë gjendje e ki pru ti këto? Për ka? A je prek ti? Për ka? Po, e tash i ka bën të njëjtin ca me Ludon. Ti je prej kur Lëndrimit ka thonë që ti e ki pru Elionin në këtë gjendje, a je prej? Ky vlog, E kjo është- njëjtin ca një ka bën po edhe është ti me Ludon. reale. Këto janë pasojat e lojës Benitez. Këto janë pasojat Pse e më re? veprave të njëri No, tjetrit. no, no, je gabim. No. Për mendimin tem as edhe një grim gabim, ju. Tash ti pelu një farë lloj avokate, po Jo, ti qëndron avokate gabim. s'jam. Bravo. Se? Po vallai Se bën gabim je. Këtu jo ka gjykoj Boll je lojën e gabim. njëri tjetrit. Këtu, nëse dikush ka faj, ka faj Benita, që për shumicën e seneve Po. e kalon me fol Ludën edhe vetë. Jo, jo, që s'ka ndoshta fol kur. as shojnë aty Ludo që kur ndron. s'ka. Ja, ja, Ludo s'ka fol kur për Benitën. Po s'ka lidhje, po ky ka fillu. E tash drejtoje Se thuni kë jo po- e keni prun këtë Se- gjendje, jo kush e ka prun se- këtë gjendje. A pa një Jo, jo, këtë gjendje Edhe për kjo gjithë është se cili gabim. veten. Pse, pse serdhëm Po, na pra, në po këtë që- gjendje? send Sepse ma se shumë se jova që me ka manipulu, s'kundisht me thonë. se teknika e ti është manipulimi. Sa herë je S'di munu manipulimit për juve janë Balloj, Sa herë je po, munu me qatë fiku koment me që e Vetë bën. jo euro. Sa? Vetë jo euro, ju kanë- Ej, Manipulimi nuk i nal mikrofonat. Jo për nal në mikrofonat. Sa herë je munu me fiku ndër këtyne dyve. Në në mikrofon. Sa herë je munu Ne me ma- fiku ndër po këtyne dyve. A di për shka? Po sa A di herë për je shka? munu? Se Ama do mashtrimet të e mirën juja mua. s'keni qenë një Ama shti. do të të mirën mua. Jo. E po, ku është tendenca me më kthy ti mua? Më ta zbulu lojën. Jo, Ta kam zbulu. jo, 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 Ta kam ti zbulu. tendenca jote, Ta po kam me zbulu. manipulu dhe me Ta dalë kam ti zbulu. që mu më ktheve Ta kundër kam këtyre dyve. zbulu. Gjë që Ta s'e kam ke zbulu. arrit. Ti ke përkrah mashtrues. Gjë që s'e ke arrit. Lojës. Arkitekt. Gjë që s'e ke arrit. Arkitekt. Po, Gjë që s'e ke arrit Unë me tash, bo. unë dal jashtë nesër, qofse jam gabim. De? Unë Po dal jo, jashtë. jo, se kjo do me fol gjithmonë Ej, këtu për. unë dal jashtë nesër. It's okay. Ej, Veç nale se. Unë dal Ja jashtë. fute kot besom. Unë Kjo do të me thonë diçka ka me thonë. Po. Atë mëso me fol pra. Po, po nuk diti me thonë. E, problemi i saj. Se loja, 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 ndërkohë jemi me kashtë edhe me baltë brenda. Bravo. Se jeni vetëm loja, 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 Ti je i loja. pari se ti Ludo që s'preka si gjë me s'pastron. dorë. Para mëngjesin, a e Çka para po, mëngjesin, Gjithve. mëngjesin e përgatita punën teme. Ku a o living a kilo living. Po s'është puna jeme. Puna është living. Ja kom caktu E, në ti Benitës kam dhe lajë Elionës. A? Benitës dhe Elionës, a i kilo banjot? Kur? Jo kur, Ani a i sot kilo i lojës, sot? ani lojë kur du. Jo kur, jo, Lundrim, jo kur. Kur, kur du bre lojë, ani ti ku thosh si lojë hiç. A po do me një? Bane Kush je ti? Hajde balma. Balma. Bane do të muloj. Balma. Hajde balma, ani kjo. Kjo. Çfarë arroganti je ndaj një Po ti mas pak ti ki pashtru Çfarë shtu. çfarë arroganti Mas pak ti ki ndaj një pashtru ti. femre. Ani erdhën, ej, Arrogant erdhën ndaj një një dy ditë, femre si je erdhën ti. një dy ditë, ej, Arrogant ndaj një erdhën një dy femre si je ditë, ti. erdhën një dy ditë, kishin një pisë E, jashtë. po e shkolloj Shtëpia do banjën të se si ke pastru. lo, që dy ditë, Jo, që dy ti ditë dhe si ke motra lo. jote, s'pastroni hiç. Me thonë se që tri ditë kum gatu, Zero, more, do të zero, thonë, po ti ti je i Labi, paftyr. po, ti je mini Ti je labi. i paftyr. Ti s'pastron. Mini labi Ti je nuk pastron. O, ty ta Po s'pastron, la hijen Marga? ai, ty ta la hijen. Kur ki pastru ti? Gjithë, Erdhën gjithë, këtu një dy ton ditë, kohën, erdhën këtu ton një dy kohën ditë, unë e kishin një pastroj pis punën jashtit, teme kryone. se si na kishit Ti pastër, ai që nuk e shtëpia pastron do të hiç. nuk kanë e pastër, Hiç ti nuk e e pas pastron. arena 16 orë në gjumë. Që? Kush ka Ti, me 16 orë 16 orë gjumë. A je ti qaj që ke thonë po më A, dhimet se çfarë? s'po flen Çfarë? kurrë? Jo, tash mos më dhimesh. A, a ke thonë ti Ja, se qaj, si- ti je qaj që ke thonë po më dhimet Nuk se i s'ke dhim, flejt ama kurrë. shtash më jo. 16 Shtash orë më ne si jo. kam 3 javë. 16 orë Unë gjumë. 3 javë, Ti- 4 javë nuk i kam 16 orë, o rrem. O ti, pastru, për, pa, ti për pastrime, mas pak ti du me fol. Me fol hygi, me fol hygi, ta më fal hygi. Ti ta më fal. Ti me fol ta më fal. Që kjo, Ti të s'pastron hiç. që kjo se s'pastron kur, Mos e ka rraj, flet ka more, 24 mos orë, po rraj, do me more, fol mu mos për pastrim? Demelje. Po qysh kom flejt Ec, 24 mare. orë, ku ti je qaj që ke thonë po Ec, më dhimet se Derko, s'po flet. Ludo, Mos ty u lu, s'po ty lu kapiteneve çdo javë. Mos e mleni banjo, mos e mleni banjo. Arrogant. Se për Ludon me pastru O, me banjo do me pastron thonë me një ul njerëz se veten. s'pastron. Me pastru Ti banjo me ul s'pastron, veten për ti sa Ludon. s'pastron. Nivelin e debatit. Ec, mare, nivelin e debateve. Nëse do me bo punën Ajo s'po me bëre. fol për pastrim, Mos fol për a pet banjo. hygi me fol. Mos fol për Ajo. banjo. Dy ditë ka nuk pastru. Tha, Ec, sa mare. fol të ditë do të me pastru Duhet me shumë mirë u kon e ka. pastrus, Shumë po mirë me e ka. thonë për pastrime. Se është e vetmja që ka Ludo, ka punën e Ludo, vet. E goj, hygin e Ludo, goj. Ludo, Ata jo. Ludo, Hygin e apo goj, ta ata baj jo. bukën? Po s'du me ngu. O, Ludo. Po nuk e, kush O ajo? Ludo, të lutem. Ludo, apo ta baj Lutem, se bukën jemi unë e ty? zhull. Ludo, Apo ta baj bukën. Gjithmonë të kam Banjën, unë e kur shkoj du me pot poste. Okej, ama jo s'guxo me fol. Po, po pse më re, Se se mas pakti ka pas Nuk guxoj unë me fol, kur unë e kam grimin e pastroj çdo ditë. Unë e kam gatu, po bo Plus ekstra. Do me u çikës. Ti ishe shumë i paftyrë, ti e ke kop keq me mu. Po ti me mu debato, ti me mu debato me argumente, jo me fshise me e me me fshise me debato hiç. Oj paftyrë. Finale debato me mu, finale. Kur mrrin finale debato ti me mu. Ne mrrin finale atër debato me mu. Ti si e për me debatu me ty? Po ti nuk din me bo debat. Po ti nuk din me bo debat, që to problemi. Ari, ti din që ta kam shku finale. Ti nuk je, që shka je? Ti nuk din, se ti fol fjalë hava, ti nuk je argument, ti nuk je fakt, ti veç fol Këto ka një pis jashtë, ti veç fol kot. Naste ku këmë pastru. Që fjalë të lobit. E, Gjeneta ku erdha, sa i kish hije, se jesh vetë pastru, vetë kishe me pastru, u sheki. Po këto dyja, vinë këto, Pastrime, pastrime, nja dy ditë, 16 orë gjumë. A kena nona në shpi, a kena nona në shpi. A është e kot, a është e kot nëse veç një person në shpi, nona pastron, nëse ti se mon, nëse ti se mon. Afati vet, afati vet që Aurora s'ka pastru. Për Aurora kem të puna, Po që kjo? Në hajgare kem të puna. Që tash në hajgare, a? Dy jove kam grimin, Hajgare. unë grimin çdo ditë e pastroj ka Tash dy hajgare, pse s'kem të bëj hajgare plom? Lobi, Lobi ka, Lobi ka fshi krejt shpirën kur s'ka fol. Ti veç grimin. Lobi krejt shpirën. Që ato e kam unë. Lobi ka fshi. Unë e plus, unë e plus e Që kë, ku marrë që a një ke- javë a e ka një javë kuzhina. Atë mujnë Sa s'ka ke fol fshi? për gjomën, unë me O majtë ti vetën e djalë, kësaj. a o ti ke fol thonë do me të mu, pastroj? a i të fol me Po mu. ti nuk je pastrimi. Unë e përveç grimin që e kum pastru që një javë jam edhe tu gatu. Po, pa e pas me Au, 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 Që nuk është punë jam ja Ti hiq. më për pastrim, Unë një javë i duhet kom të... pas banjot, banjot janë konë të më konë vizlim. Banjot që unë e ty të Po, po po, je o, himrena dhe se ke lshuje. Po, edhe ki u Me praktika më thonë të orë që aty Hygi. të pastru. Me më thonë Arditi. Po, as mos i cek Me më një thonë Hygi kësaj, me Arditi e më sheli se gol. ky nuk Po ka jo një njeri kundër se ka argumente. pastru dy ditë, Kur i 16 më mos ka fshi. Kur më konë të banjë të ardha Aurora ma ka boj qik të ndita aty po të hup të i lo Edhe është banjë, fakt. mos rrim banjë. A, va, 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 va. E ky, po, O, po ti, ti o, kjo ngam, o, fol naj sen tjetër Po me mu, jo, ti bre. kjo ardh, Fol, kjo fol ardh me me mu naj atë sen lojën, tjetër. kishe me kallzu Po vetën çto e ka publik. thonë lobi? Po ç'është fakt? Po e ka thonë Ajo lobi, fakt, pse po po. do m'ja përsërit Kam qef, senet s'u e po ti më përsërit senet, Qa ti okej. lobit që dul me zartëzi? Mini lobi. Po, qa po do Ti, ti me, po. me fol Ti, për lobit? ti, po fol për- dulaj me Po zartëzi. ti nuk je be e pastrimit. O, e ka dol me... Që, kush Po thosh kam po besa pastru, te pastru veç tonën. Ky djalë ka pastru këtë shtëpinë s'ka fol. O zotri, Këtë unë e bëj shtëpinë e pastron. punën tem. Po se unë je e bëj egoiste, punën je tem. egoiste. O ti egoist je ti. Egoiste. Unë e bëj punën tem, unë nuk dal me Po bë vetë çaj punën bjen egoist tënde. pas Që do të fare. thonë egoizëm, Ludo? Hajde. Me kry veç sarat e veta, mi këshiu. Qëre. Para mendo, qëre. Kjo në pastrim o Qëre. egoiste. E Benita thë ke Ludo nuk Benita o doktor, Benita- O shumë inteligent thë ke Ludo. Mu se kam po. Egoizëm, thë ke. Ku? Është person që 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 more, Shkojve ujë po për ky nuk pasta. ka- ky Jo, jo, s'është një dy mirë, ditë ka more. pastru. Ky e ka kop Jo, jo, keq një me dy mu. ditë fillim po. Ama sa në Aurora vetë e vërtetoj. A detyrën e vetën rregull bre? Po ke pastroj këtë shtëpinë Po bre? ti as detyrën tonë nuk e bën, Po o s'kam- Ludo, a për ti ku dallim të- me mu. Po ti ku të Për dallim me mu ti as detyrën Am thoti tonë se nuk e baj. bën. Am thoti se baj, çe se baj. Po ti dosh me bo detyrën Jo, tënde. se thoti se baj. Po ti dosh me bo detyrën Po jo, tënde. çe, çe Se unë jo. jam qaja që unë e po gatuj pa kon S'ke detyra nevojë. jem. Po mos gatuj për mu. Mos gatuj. Kam jetu, ha buk, mos tani ti për mu. O, nuk e bëj unë me Gatun thonë Benita, ti. gatun nashta do që s'ke nevojë. O, nuk e bëj unë me Lapi thonë ty. ti. Edhe ai pe- Unë nuk e bëj me thonë ti, Aha, ke e ti ke po- bo. po gatushi Po veç për po du me pika. kallzu që unë përveç Jo, punës tënde ja. bëj edhe punën Po e vjen tjetrit. keq, Për po dallim vjen që keq, ti nuk e po bën vjen as keq, tënden. Po vjen keq. Ti as tënden nuk e bën. Po vjen keq, ka pastru njeri krejt shtëpinë, s'ja ka për përmend kërkuna. Ka pastru, A ka ke pastru Unë me grimin të Unë, në krejt temen? ka pastru, krejt. Se unë e kum pasur edhe me ty grimin. Ar- Deri dit, ku i kon kapiten? Sa ki pastru? Veç grimin se Që Sa që ke e kum pastru? pasur në A gjithë mu ki punën gjujt tem në kur herë se lu të bën pastro? kërkush. Jo. Pse? Se je njeri korrekt. Ju kom thonë një herë edhe nuk e përsëris për Okej. dyti. Po, se je njeri korrekt, ndërkohë që ky se ka bu punën e vet, do të Okej, bu ti. po kjo më paston kjo ose ky korrekt ose është për kjo, ta. po po ti nuk je bro ti. Ti dy ditë ki pastru masanena s'ki pastru mo. O djalë, qysh dy ditë kur unë çdo ditë e bëj punën tem, çka i ka janë fol pa kamera, lidhje. janë kamerat. More nuk e bëjmë për kamera, unë e bëj se është punë e jemja, mu ka dhënë detyra mu. Lavanderinë e pastran. Të më kohën, unë e bëj sene për... make-upin. Të Zemër. më kohën.